E nderuar zonja kryetare e seancës, unë mendoj se për procedurë parlamenti duhet të ishte informuar sot për dy vendime të një karakteri jo burokratik, por të rëndësishëm, dhe që kanë të bëjnë qoftë me Shqipërinë, qoftë me Kosovën që Asamblea Parlamentare e Këshillit të Evropës ka marrë. I bashkohem kolegut Shehu për sa i përket vlerësimeve që ai bëri për aktin historik të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës për vendimarrjen lidhur me pranimin e shtetit Kosovës në Këshillin e Evropës. Por ka dhe një hap tjetër, një vendim tjetër i cili duhet kujtuar. Si një moment procedural i rëndësishëm, pasi ky parlament ka një delegacion shumë të rëndësishëm, të cilin unë gjerasin ta falenderoj, qoftë për aktin e parë që ka të bëj me pranimin e shtetit Kosovës, por dhe me aktin që po e them tani, me heqjen e Shqipërisë nga monitorimi i Këshillit të Evropës, pas më se 30 vjetësh. Tani, Zoti Gazi, në këtë atmosferë korupcioni, droge, trafiku, Këshilli i Evropës mori një vendim i cili, me thënë të drejtën, është tregues se o kolegët tanë delegacionit kanë punuar më shumë se sa duhet, ose Zoti Basha ka tradhtuar më shumë se sa duhet. Zoti Basha është thjesht një humor. Ju faleminderit, koleg. Faleminderit, Zoti Majko, me gjithë respekt.